Vllaznia në basketboll për meshkuj vazhdon serinë e humbjeve ku në 18 javë kampionat ka arritur të fitojë vetëm një ndeshje. Me humbje e ka mbytur edhe duelin e fundit të luetur në pallatin e sportit Qazin Dervishi të Shkodrës, ku pas përballjes me Kamza Basket u mund me rezultatin 74-87. Miqt nga Kamza të drejtuar nga trajneri shkodran Eni Lazani fituan periudhën e parë 16-20. Më pas fituan edhe periudhën e dytë dhe të tretë përkatësisht 22-27 dhe 18-24. E vetmja periudhë që u fitua nga Vllaznia ishte e katërta me shifrat 18-16, por pa mundur të frenojnë fitoren e Kamzës me shifrat e përgjithshme 74-87. Pavarësisht të rezultatit me Kamzën, Vllaznia ishte e rënë më herët nga kategoria dhe ky është edhe një shqetësim për trajnerin Damian Bekteshi. Të di që kampionati të tyuar fundi dhe të di që nuk kena më objektiva për arsye se ekipi tashmë ka ardhë drejt fundit dhe ka rënë nga kategoria. Unë mundohë me lajnë rëndësi elementit të rrimë që edhe ato të kënë minuta, pas për arsye se edhe këndi gjenë një lojtarëve ka fillu duke u zvuklu, me ike e një Amerikanit pritit që dikën edhe tjetëj. To dy në eshet e fundit dhe shpesoj të japë ma shumë minuta elementit shkodranë që t'i kemë për sezonin e arë. Me gjitha të për teknikun Bekteshi, ka një shpresë që Vllaznia të vijoj të jetë pjesë e Superligës o basketbollit shqiptarë, por kjo është në dorën e Federatës Shqiptare të Basketbollit, nësa ju arrin të ndryshoj formulen e kampionatit. Në dhe më zemër, në dhe shpirti, kur e dim që i sezonin e washëm që do jemi ma në elite në basketbollit, por shpresojmë që të regulohen gjanët dhe të bëhet me 10 ekipe, o gjatë që jashtë e fështirë, sepse kjo është ajo rregulli që kena kërku të sa kohë, që sa të vjetë të bëhet me 10 ekipe, por në dorë është federatës, na do bëjmë punën tonë, shohim. Nga ana tjetër, trajneri shkodran që drejton Kamzën, Eni Lazani, shprehet i kënaqur me skuadrën e tij, por ndjen keqardhje për situatën tek Vllaznia. Patjetër që keqardhje, por keqardhje jo për rezultatin e Vllaznisë, sepse rezultati ishte i pritshëm. Ka vite që pritet si rezultat, sepse është mbështet shumë në lojtarët e huaj. Ndërkohë që këto djemë të ri po synojnë me shku jashtë Shkodrës në për ekipet tjera, sepse nuk e gjenë mbështetjen këtu. Shkodra është djepi basketbolit, ka prodhu ndaç trajner, ndaç lojtar, ndaç gjitha sporteve, jo vetëm basketbol. Superliga basketbol për meshkuj ka për të luetur edhe dy ndeshje, rezultatet të cilave edhe nëse fitohen nga Vllaznia nuk kanë vlerë për mbijetesën në Superligë.